Rreth dy muaj pas një krimi të frikshëm dhe disa javë me histori dhe deklarata të ndryshme nga Riadi, presidenti Donald Trump nuk po vë ende gishtin tek personi që urdhëroi vrasjen e Jamal Khashoggit. Do të kemi një raport të plot në dy ditët e ardhshme, ndoshta të hënën ose të martën. Ende nuk ka një përfundim të qartë, ishte një raport i parakoshëm, por ka mundësi të jetë edhe kështu, do ta shohim. Në një intervistë në televizionin Fox News të dielën, zoti Trump tha se princi i kurorës i kishte thënë ndoshta 5 herë se ai nuk ishte përfshirë në vrasjen e Khashoggit. Presidentin e pyetën nëse ekzistonte mundësia që Mohammed bin Salmani ta kishte gënjur. Nuk e di, kush mund ta di. Por mund të them se ka shumë njerëz që thonë se ai nuk ishte në dieni për vrasjen. E kam shumë të vështirë ta përfytyroj që vrasja e një gazetari të njohur dhe kritik të jetë kryer pa dieninë e princit të kurorës. Demokratët në Kongres po i bën thirrje zotit Trump të pranojë konkluzionet e komunitetit të zbulimit. It's vitally important that this administration është shumë e rëndësishme që kjo administratë të mos lejojë të bëhet pjesë e një përpjekjeje saudite për të mbuluar një përfshirje të princit të kurorës. Sauditët e kanë minuar pozicionin e vet në botë. Cilido qoftë vlerësimi i CIA-s, Departamenti i Shtetit këmbgul që ende nuk ka një rezultat përfundimtar se kush e urdhëroi vrasjen e Khashoggit. Disa republikan po bëjnë thirrje për durim. Let's see what the president says. Të shohim çfarë do të thotë presidenti të martën. Nëse do të merremi me këtë marrëdhënie që ka ndikim në balancën e pushtetit në linjen e mesme, kjo ndikon edhe tek ekuilibri me Iranin, që shihet qartë se është një aktor i keq. Duhet të jemi plotësisht të sigurt që të dimë me saktësi ato që thuhen për vrasjen e Khashoggit. Përveç shqetësimeve gjeostrategjike, zoti Trump ka thënë se Arabia Saudite gjeneron shumë vende pune, biznese dhe zhvillim ekonomik për Shtetet e Bashkuara. Sahib as-sumu al-maliki sharahtum fi ru'yati 'am 2020 fi lil-Bahrain.